Sur professori tu en feste se pensioni lucru valită în moș. Se ce dis acum ieri, aș tendens că cordă să se mari de a cam șunt pe pietă acum de tai mai. Unii am șoc și șeftii previte ce mi-a vit în mine în timp e Atene, mua me mëruan drejtor në Ministrinë e Mbrojtjes për një sektor krejtëri, u shkri drejtoria politike, u shkri nuk do pranoheshin në partit, u shkri atë që atë në mund një tjerë për ashtë mua vete, dhe krijuam këtë sektor atëveru në veri dhe këtyra që përfshin dhe edukimin juridik, mënat psikologik dhe advertat. Dhe nga pati edhe nga po, pati botim e strop, me literatur të req, me shprimur të primor, dhe përpizosh, pyetësor, përkuadro, në gjithë divizionet, më të mira, që të me pyetje për sociologjin, për historinë, për atin, për represin, për gjitha fushat e jetës që kishim anë morale, psikologike, kushti. Dhe kuadri që shkërqeu ishte Shefqiu. Nga gjithë këtë konkursit dhe, a i doli më mirë nga gjithë. Dhe qisha tere nga të drejtën, unë nuk e kisha më vatës, po e kisha shokë. Në disa seminare që ofte ja shtetit, bashkë me Shefqiu, kemi punuar mjaftë mirë. Ka qenë një nga ndimësit më të mirë në punën time. Përëndaj, me këtë rast, me këtë tim të shënuar, unë ati i uroj shëndet, suksese, dhe them që gjithë kjo pamje ka që kulturuar në base është dhe kontributi modest i Shefqetit. Uroj në barësi edhe shëndet edhe një.